Faleminderit i nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar deputet. Pra, Këshilli Shtetëror i Cilësisë është një autoritet i pavarur që akrediton dhe riakrediton institucionet e arsimit të lartë. Sipas legjislacionit në fuqi, Këshilli Shtetëror i Cilësisë duhet të ketë së paku 3 anëtarë ndërkombëtar dhe aktualisht i ka vetëm 2. Anëtari që kemi sjellur sot për votim në kuvend është profesor finlandez i cili është arritur që të kemi miratimin e tij në bashkëpunim me ambasadën e Finlandës. Profesori Jako Kuaku i propozuar në bashkëpunim pra me ambasadën në Finlandës për antar ndërkombëtar i Këshillit Cilësor të Cilësisë është një antar, një profesor me integritet të lartë akademik dhe personal profesional, është profesor, prodekan dhe drejtues i grupit kërkimor arsimit në shkencat politike dhe në arsim. Në vitin 2015 ka marrë titullin docent në politikat arsimore, Institutin Shkencave dhe Sjelljes në Universitetin e Helsinkit në Finland, në vitin 2011 titullin e doktoraturës në Institutin e Shkencave të Sjelljes Arsimit Universiteti i Helsinkut dhe aktualisht është profesor, prodekan dhe drejtues i grupit kërkimor. Në CV-n të cilin e kemi sjellur, është vërejtur që i bën nder Këshilli Shtetëror të Cilësisë dhe përveç kësaj mundson edhe veprimin e pavarur të këtij këshilli të jetë të rëndësishëm. Ju falenderoj komisionin për votimin dhe po ashtu të gjithë juve që mundsoni që të plotësohet kjo përmbajtje e këshillit. Faleminderit.